I gjendur me skamjes dhe i braktisur, jeta e ka përballur Fatjon Jasharin me vështirësi të shumta, por kur nuk është dorëzuar për të kërkuar lëmosh në rrugë. Ai gjithnjë ka zgjedhur punën. Vetëm pak kohë më parë, bashkëshortja për shkak të varfrisë zgjodhi të braktisë Fatjonin bashkë me tre fëmijët e tyre të mitur. Mungesa e të ardhurave, mosha e fëmijëve, mungesa e një çatie mbi kokë, detyroi Fatjonin që të merrte vendimin më të vështirë të jetës së tij, të dërgojë në jetimore fëmijën më të vogël, vetëm 7 muajsh. Jam baba i tre fëmijëve dhe një fëmijë kam që e kam çuar në jetimore. Po, s'kisha kurse me mbajtë edhe këto, biles më kërkuan për atje, po nuk i çova se vjekesi kam fëmijë. 7 muajsh ka qenë, se tash ka që ka ikë po. Po, se nusem ka ikur për shkak të kushteve. Më ka lënë. Medina dhe Bajrami, 4 dhe 3 vjeç, mund të kenë shumë shpejt e njëjtin fat, pasi babai i tyre nuk mund të kujdeset për ta për shumë gjatë. Ndërkohë që i vetmi person që i mban, teksa Fatjoni del të punoj, është gjyshja e tyre, e cila vuan nga një sëmundje rënd. Unë mbledh këto mbetjet natën, bidona plastike, këto që i shes që marë për fëmit në një gjerë për të ngrat. Maman e kam të smurë, e kam me gjendje, shumë me gjendje të keqe, ajo është me kancer edhe invaliditet, dhe nuk merë, se ja kanë heqë invaliditetin, për shkak të dokumentave, se në thanë që për në Tiranës nuk shkuam, se s'kisha mundësi ku t'ile janë kalamajtë. E që jaket në përdyrët e institucionave, nuk i kanë dhënë zgjidhje Fatjonit, i cili kërkon një shtëpi, pasi bashkë me të vegjlit dhe nënën e sëmur, jetoj në një godin të shkatruar, në lagjë nr. 6 të Durrësit. Unë kam nevoj për një shtëpi, vetëm shtëpi desha, s'desha asgjë tjetër. Këtu qa bje jashtë bje branda, nuk jetoj, tu është shtëpi e pa banushme kjo, se këtu ka qenë komuna, komuna i ku e lakte, kemi ndejt më përpara ka urat e lanit, ati në i prishim baraket, se kemi qenë me baraket. Edhe ngellim të shi, më shi të fatit, ta në bashkia, po s'kanë bërë asë i gjë. Kanë parë këshuar, jo sot, jo nese, më kanë gënyrë. Shkoj për ditë në bashki, për ditë i kanë bërë kërkesat, nuk i këtë që s'kemi. Nuk kemi të në azjetët. Fatjon Jashari, në përmjet report televizion, i bënthiri kujdo që ka mundësi t'i vi në ndim. Pasi ankesat e ti, diri më tani, kanë rënë në vesh të shurdër, të institucioneve shtetërore dhe shoqatave bamirëse. Si mund të bëj për fëmijë, Zoti i shalla, me ndonë, mund të bëjnë një qka, po së vërgullovan, do t'i dërzoj i shpia poshin, s'kam qatë bëjnë.